What is this? She's not going to get a form, a cheat, a bit. I'm going to book to Salani Pierre, okay? Bar. And it means Gila that's a land Pierre, but then, bet. Pact, pavit, you're going to hit. A Dionne? Shumë mirë ti kush tash ti më. Edhe plus më mrrë. Po s'ke guxu as ti as ai më mrrë, as më tosh zonë më prek. Marr dëmtar, edhe ty dha saj. Ah, kush po thënë ka morë, morë, morë. Çi kush po thënë morë, morë, morë. Po ti e bre çaja që është ku me gru sa ke morr, biber djeks dhe ke qit në xhel, veç për një natë. O, sa unë djeks! Sa se smadura. Merë me shqip! O, së në s'kam qëhë me nëjtë me krytë të poshtë, për njërin që s'madërën syni, që se duhe kësha mojtë dy ditë me krytë të poshtë. Qasi e dhe ti vetë nuk i dërë, për tjetër t'ja bëjnë për një nëti. Që të djallë, apo më lërë mu me furë me t'kallëzu këtë shukonë, se kështu unë e ti s'po mire me vesh kërqysh. Jebe nuk pëtë lo me furë që shukonë të kukonë, se këtu ka rëndë, ka regullë, njerëf, kompetencija. Këtu du të me bo një armas pori pytje, tani të qyro me furë leja. Ani, hajtë, pëtëm pra. Pa të pesë. Pa të që po presë? Pa të pesë. Qa du të pesë? Pa të qa du shtë i pëtë dhe qa... Pa të pesë, unë jam këtu aj që njerit gjatë nuk i tutë ma. Edhe miza kur të njësët. Pe ku të njësët, ka ka me shku, ku ka me i rola, ku ka me nalë. One, e di. Edhe të pës. Hajde. Kushë, në cilin, ose... Sa mund është me nejtë me kryin e ruj pa frim? Jo, jo, me kryin e ruj pa frim, së me nejtë... As për funi ujtë, as për mi ujtë, së me nejtë pa frim, as të minut, bile. Po për mi ujtë nuk i nevoj me nejtë pa frim, se ka frim bëllë. A dhe qka? I të bo pytje pa lidje. Që që? Ojeje, ojeje, nuk më nëzëj halo që të tela. Se kur nëzëjet që kë kela me bo pytje. Hamomi ftofet. E ke po hamomi sa nëzëjet është. E kur të anisen me shtru pytje, që shu hamomi nëzëjet që kënë të uftu. Ari, a përshkër me matire atë atë kjetëri me folë? So në kom shumë halë. A di që unë nuk muaj me shku në shpiterë se ata fmitit jo atë maturin atë farë bubin e vogël. Vjetë të ikë për që ati bubit vogël, kom do alë në rrugë, më ka shkeni plak me skuterë. Edha beson që që shtu halëm dhe që është këthira pak që të profilë se... A në shtu s'po dëgësht si me të shkeli dikësh? Bash po dëgësht si me të bo masaj dikësh? Falim dhe në kompliment. Ja, nuk e kompliment. Jo, a ke kompliment edhe mirë, bile. Ja, nuk e kompliment dhe asë nuk e thash për kompliment. Jo, e tha me kompliment se të qysh të shkëllqyre dhe sytë, bile. Nuk e thash me kompliment, më të kanëzaj se nuk e thash. Jo, e tha me kompliment se qaja që e the është kompliment si pëthe bëndë mirë po do kështë. Shë zëtë nuk e thash si kompliment, unë që që mund shansëm kështë me thonë tuk e kompliment, a ju në njëri gjallë si tut në e këtë. Nuk e kompliment ke... Nuk e kompliment. A i martu? Po, mati. Shë qërdo të që u pas ke martu, se ti shë martu, ditë sotet kërkër s'kish marë. Që farë koke, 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 debel, koke, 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 i poshë për të koke, qasi, koke, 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 koke. Bili mu nuk ma turë kërkush bubi, a vedin asë një shampën nuk mi banë plokat në banje, edhe përdet i ndru vetë kur duhet në drej. Toj, toj plas, që shë pas ke zamën si si plas. Ja be, përra, hajtë dhe përhajtë, hajtë e këzafsh, hej, gëpë dhe, hajtë e dhe bërë, bidhe herë, bidhe herë dhe bërë, këti ki gëti bërë, këtë të bërë, këtë, hajtë, hajtë të tëngë. O, hajtë, hajtë, hajtë. A bujte pak e se, bëzule gëzem, e hi ka bozdën. A bu? Për shem, e registruva dje, që i dujt da foka, zare ka post cicit të registribi, se registruva, u shem. Po, dhe, u me, ani bravo, bravo, mirë, po më pëlqen që ki vëndet për i jetë shos. Ja po, ja po, kështu ka dherë, këcej e hi ki të kesht. Po, ja, dhe unë në kërë, shpeshen që i muzikin edhe kënej bashk me... Atë në qajnë. Dhe ti, a? Pa, pa, dhe, dhe, zbaka dhe erë për e qita të kjesë. Ja, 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 pa, pa, ja, pa. Duhet qashtu, qashtu, një shumë. Zodit e kam, se respektu. Ja, e ki i vëllaj, e ki, ja, ti ki zonë. Pa pëzida të hut pak, me ka ba problem. Pa, ja, se këmë nga hanë zinë në rallë. Ja, dybe, ja, dybe, ku vetë fundit këtë gjash pesh. Se pas në vrejtë, në ku me di. Ja, kështë jashtë në bandë nuk vrejtë, po, me hada o dhe mu bë dhe. Hej,
Po thëmë, apgër. Po, të ngaj, ande shoj. A thu, po ju? Po, thamë në hesu, së ta prishë. Sko ka kërë kërë që tëtë. A e këtë e të kongë. Ja ma shfaj. Hej, pse be? Ja. Baki, a të vëzë të po kam? Jo, pëse një. Ja, pëse të ti kërë kërë. A të pëshel ideje? Jo, s'ka nevoj me mshel ideje. E të be, këtë e të kongë shë, ta ban. Hadi, bro, hajta. Në e në këto, së në manë situacione që është eros Ramazotit i natarne. Të e situacione? Hadi. Hadi, nësi, hajta. Baki, a të këtë e të gjatë të u, të këtë ma gamba. Të shqim, të shka... Po, mëra, hajde, a kënë në shqip këto, o kërë e pashoj non atë vajzën të shkulla, që i kënën kënë të leci, dulja. Jepe, pa ke, po thëm diko kështon të pa, ura, a të qedja? Po, hajde, shë. Destan begupe, shiro sahati në rahovec, o e kem konakun. Në rahovec mare, kem o konakun, o me upajtu, o me salaj gjakun. Jetën tëne Aman beg mërë posh Jetën tëne Amos e mështin Oson ten hapsone O më se mështin mërë me, fjeto me koli, a i ta dhash besen, o mërë sunë ta foli. Sunë ta foli, pa i ro pistole, o piqem zot, o në hasmin o panore. Okej, a një do lëbashti, ata ujt e vesh të baket dridhën. Okej, mëso kesh, mëso bat gjo, okej, me gjujt në të bunës. Alloj, o gnoze, së ke fërë atmosfere një në zë që sanë. Qamu t'i keni bre, qamu me kemi. Që qamu me keni keni, ati që të rogë ligje me gjujt në të bunës, për qaj të full. Gjini zërtonë. Qëre? Po në të më rëk liqë i mu që pas në gjuhë në nërë punës edhe ju jo rëk liqë që këni gënu në nërë punës. Ata e t'kelajmë, hajtë nësë përdo bëtë zemë, se vishë këtë vendë, s'ko shtetë, se ty sëp e me një të në bëtë djekë bishtë bulitë, se bëta kojtë dodhët, ma i budi keqë. Bo. Po ti nuk e din as vetë që shjo orë, që të si aja ljo pa që mejtë mas aty në druna që marej fizika të munu me gjithë që shjo mejtë spezojnë. Edhe ti që ashtë të typen e ti që shjo orë që të. Po e bo u në bile kur du bi rej fbi ti rej me të porën, ati rej të gjire dhe fbi vese së lidzat nja huq. O, ka dalë. Ma kja, pe nola a e kurtalisa që të ja resha, në barga resha. Edhe pse ma më rallë ti mbo. Ka dalë njerë, Ti, po bodhe ti. O, shosh. Shpifje të gjujtë! Po, hajtë gjujtë, jepi! Pa, pa, pa!
Vesh pa. Ja u çatrë ti bu papfur. Atë bekil, kanë se kem tu knos bekil, kem tu knos ti erdhë çto na prishë mohabetin. Ba, ke çelë ti prish kë. Po knasni bre jo baba ti knasni, knasni jo, unë të kry pun atje. Se dhe që nëm këtë farhet të si jesh, akon të kry pun. Të ngru grunat të të mkaldu për gëblena, që shti ka prun reja hamomet. Maj bëll kërë që s'po bitë bëll gëblena. E këtëre herë, beshe gruja gëblenit bëll bje. Ta shkëse, pa të herë, zbida gëblen. A i gëblenit kërë në këtë dërvira, kur të dush është, flohë bile për shkujtë ma fikurët. Po nuk janë këtë të gjarë si ti, nuk janë këtë të gjarë, se cilë e koni profesion, ju si ti që ishte në hunë, të na onë. Ti veç avokat besie? Ti veç avokat si? Kësh ma fëtë, ma mi me konë të gjarë e avokat për bugujes me halal, se më barë aty me pulla. Se kush më merët me pulla? E qa pas ka lidhje më morë me pulla, hajt? Po pse, kush ka merët? Dë, këto merën dhe pulla, ka disë më po pullarë. A ju nuk më morë dhe pulla, pilla? Ma ki, ku morë dhe Pe, moj, të i shyrëm, aj bogja ka qenë i farocët mirë ka 3 ditë për bëjshë, 3 vërë. Moj, ba ke vesh kështërë, se atë pullën besh bëllitë e me rej, s'ti qëtë 3 vërë ditë, pas një. A pa për burë me nejtë i qëtë, a pa me nejtë qëtë. Jo, vesh të zbën dhe nejtë, dhe hirtë nuk pa me nejtë. Ane, bre, djem ka da një, djem fred njerë, ade po shkujnë, a? Po, ku me... Hajde po foli me qatot, falti me rejrën e me vjerë, që ashtu vorën vesh, pa ki. Po, Ku me ta ja? Tera mizi ti bolla pëse të me tamë. Ani hajde pra, përshkujnë ama së më rrëni bashkë që të se kashë. Ja, ma së ka vijënë. Së vijënë. Qo e të së më rrë këtë? Hajde! Jo, në talë dhe i zi, jo, me këto së rri. E, që ashtë? E, baki! Ka të dojë që pa avokat s'ka të gjolla të, s'ka që a boj pa avokat, së dja dalje. Ja, baki, ty në jodhyn avokat, që të mon avokat për me, jo të gjori kjerë. Pullor! Ja, ja, qu, qu! Ja, ja, ja. Gjua tje, qu! Gjua tje! Aj bu dhe keq! E bu! Ja ti ma mirë, thuj, del për shpis, sësa me shkua të mja rru flak, grus. Pa jo, vet bre do t'me dit, vet do t'me dit që do t'me dal. Qy, kjo vet do t'me dit? A ki nanti? Hej, mos shoj. Mos shoj, në vishtë. Pyta është të thasha ki nonë. Po, kam nonë, kam. Me ka njëta nona? Me motër tem. Me motër? E... Pse as ki vloa? S'kam. E, se da është ta me lidhë dhe shurë. Po, anë me që është do këty me ta përzon nonën burë i motërës. O, zot një bre, jo është krejt tem tjetër par zote burë i motërës nonën. Po, që është të këtë tem është e... Aj, vjera jeme i ka edhe tre djemë tjerë. Pse nuk shkon me nejtë ta? Hajt, pse? Kaldon. Pse nuk shkon? Po pse dhe? Po dhe pse, edhe unë e putu më bërë. Po pse, se ato nuk e durojnë, që pse? Jo, se ti e durojnë fart. Jo, nëse ja bojnë ato mazi se ti, pas nëse e lëshojnë me kryt e poshtë i balkonit, vjertë me kanak. O, bre, kur gjo nuk i bëjë unë e po rrena jo po shtiret. Shmëre për rren, shmëre për rren, shmëre për rren, aj shamponi, qatë kote lena i qatë rrena, aj shamponi kom nuk kone, vetë shampon kom, unë e di, aj kote lo, qatë e gjitë. Se e këtë dirë shamponin plakat banjës, më ra gruja aty me pët kres aty, a më ra me nofëll, të gaun, lava man aty, mi shku nofëlla që tu. O, po, nashta fëmija e kanë dirë dhe bre, o... propagandë bre, është të bo ajo, o ti se një ato qëshen jo mëne, beson. E aj burri atë që pëthet e? Aja, si kinqim as deles, tri her edhe... Se, a di që shki cef ti? A di që shki një cef ju? Cef ju e të është si të henaj për dire, ty më të këshyrë. O, rrush jem, po ku ju e rrush, po ku ju e shpirti jem. Mu s'ka por me prejka të anonës, non, që e të bote atë, që e të bote atë maska u, që të quve të shkon shumë pa tjerë me naj tërës atë. Qëka e për të full pa lidhje? Qëka e të full pa lidhje? Ajo të ndite në rrinë vesht të i prethojt, të i ndreshtojt, të bo tretmanet ftyrës. A din ty që jetu në full për to? Se me paskon ajo far plake e met në keq. A din asi që kur të shë, vjen gjuna për i sajna. Po e s'par zote se e një unë ato që. Qik, ja i prejnë thajt. Pa e normal që i prejnë thajt. A që e fejt, mjë rrita saj thajt. Edhe mi dole të cfirat e ishë në dhamë që të mi hongër.
Kafak, që me përdojë për skalicën. Aja dhe më thonë ma atë brisku në thëjve që i prejnë, e veç i prejnë aty doket me një kërë që të bo. Edhe më bu më laja njëherë njavë, shumë doket ty. Që më lahat plaka njëherë njavë, let lahat njëherë në mujtë, edhe mos lahat me shampën, let lahat me humë. Te, ose koke i pa martu, ose koke i lojtë krejtë? Dyjat jam, edhe i pa martu, edhe i lojtë. Mele qëta që jam i lojtë pak me mujtë ndroja, qëta që jam i pa martu, kur në të kështë ndru. Shala të rënë nana dhe gatë, bra. Me ka shona? Jo, për kundra zek, nanën ta urova. Ani të mkuja, falimde shumë. Alla, dësht. Po, a i ke qitë në gitarë e shqitje, më dëk? E jutë, ja. E, se për vydi dësht i tebe, ko kështë në gitarë për të me blia dhe me lo për jeshi. Dëkën. Po, a din, kështë që e ka uqat me qëshet e qyshja të me lo gitarën. Qashtu po ka që e fajnë? Jo me dështë nuk o muzikat, a i dështë i vëqë po ko qefë që është me bli. Qa po të më dhe aty ku e ledaj, a i me dështë pëdrëm e qenë. Po pëdrëm se pëdrëm rrinë ata, ka ndër i shpine, ka bo kukull, për s'ka qefë me zhjitë rrinë pëdrëm. A qa po të më dhe aty një me, sa o kalëzëm ti mu, sa e ka gjakin. Që s'ka një, o, dështë, pas ke përvojt pazare, sa e ka qmimin. Sa? Jo me dështë, pa jo. A shtë do kolti ta? Që elektrike, jo, be dësti, jam jes ka këtë të këbukës, ajo për që është elektrike do të me kushtu bashtrej. Po sa e hargjan? Balien, sa e hargjan? Po cë o zëllar rrima, a që shtrejtu si vjen? Edhe për ta prej këfmija koblat aty, i përzhit rrima. Ja, dës të këbukës të ki, sa me bo shkon? Hisë nërtua? Kërës pas ke me shqit? Jes pas ke edhe përvujt pazare, hajtë bëtë tëmë. Hajde, bashkë fëllë, hajde, jepi fëllë dhe fëllë se patë guse në, hajde. Po? Po? Ja. Gëtë dëstë jepë, shë pali dhe ke fëllë, se nuk e thonë. Ja, hitë bile babur e kuhën, i rosh me shpët që të guva. Liria shprejjes, po dhe për uroq ke liria shprejjes edhe dhe misiune dhe për televizor, ta është budollë për dje këtë dyja ja. Ma herë të ka dhjo veç ka tu dhe verë. Hadë bërë të tëgë, hadë bërë të tëgë bësë me lave ty poshtë. Baj, qështë. Hajde dëst, hajde, se ti me kitë hiri shpejës, jepi se ishe bërë klaka, hajde. Më folë dësë një, më folë lajnë se një me njënës të. Jo, me dhe nga e ki një gitarë, ku ka për gitarë në meshinë. Po, dësë, apelbol të ajem jashtë. Pa, 4200 cëtë të nërtu. Ja, dësë, nuk mëj asë një cëtë ma lirë se kirët, ca këm pakëm. Ja, shtrejt? Ju, dësë të japë ti me ditë co po vytë mu, lirë, bile të dukë. Hej, a di shka, s'ko ke blesë, tëmë, hej. Qëtë kështë ti? Boni zuj. Mone, lajre se gjëzit kojt një nuk e moj men. Përsa i bogë, ku bëtë arzu bilisi. Ti se besoj shë kur fajshane. Po i zuj, edhe ti jo dosh bre. Ti qyr, më ma bon, adin, oj ti shesh, hajde që të, më nisha ardhë, në që të punë e kam. Më më shkëshesh ma mund, dikën, edhe mi kështë një zanë. Taka, këtë një kalëzum. Qysh, rejat kanë gjitë për shpiz, qysh të kanë botë tonat zëllëm. Qysh. Ke mujt me dëru më në atë farë zullumbi. Ej, me men, kryvish një men e presht, një zemër e presht, gjirat bagje të të kënu. Edhe qëka është me e keqa, këti ku pëdëru. Vesh kër ka ardhë, e s'më ka pru asë një goblja në shpi, që atë kujë. Qikja, që të më vjej notë, me këta goblina. Keshë na modern, keshë na në bina mua si sena si. Pa ty në si u vlena bre kërë. Jo, pala, kur si u vlena, dhe që shpashitër bërdash kur, duk që i shetë flok për shkërë.
Ua? Ua. Sa po blini në komunë për qizit tem. A, ja bojmë të qysh me shita në i sena. Pa që stash vjena i avokati, a i merët ka pak me shtë hunë, aldin. Jo veç nga blenat. Po. Pa që atë kishë në shpit që ti nuk e përdoj, a i shetë për treja. Ani te bol, mirë, tani dojnë a parë gjysë për gjysa. Pa që shto? Ja, në dha nëse ti shetë a i nuk di, a ta kujtë gjysa, bili. Pa i merë diçka, ti, diçka merë, të nëzirë ashtë. Inspektor, inspektora, po. Po, lirisht. Inspektor, e tash, a po më ka dhënë që a bot me këtë rejnë temë, a e qojnë burga qka? Ja, rejnë të one peqesim shtu mas e të esi, si kemi dhe poshkatorë, pe poshkatoj me dhe ata sensën të bo. Ash, jo, ka jo. Be zoe se nuk shkëj këtë pun bashkësh me në të jenë dhe procedura, ka dalë dhe njerë i krynë. Jo, më së shtirë asë në burgë se në që... Dona fëmimës... A? Dona fëmimë të vetë smoj me dronë që shumë kështu. Ja, dhe në fillim më dëkë që e thesin qepë shtu, po tani e në rrëve, po... Definitivisht nësë jam ka di këna mi besu as ty, as mu, as asaj, as bakiz, as kërkuj na heq. Heq. Dhe shëqyrë më rezët që jam i martun, e nuk i këm njështë të lofë më ahire, se kërës e shumë martun. Ja, mëre, po. Inspektor, A dhe ju pas keni probleme? Ja, s'kim. Ju valoj pas keni probleme? Ja, s'kim. E qa ka dzoj, pra pas keni probleme, shpi dhe ti. Po ja, pëse s'kim, në pa tam që s'kim, edhe kur tam s'kim. Në tam një herë fjollin. Në kem probleme, se a i dhonë drepa, a i qësh i bjen pini nane që në dollë. Vlo, aja i rrën me nanën, që në nuk kem. Edhe nana e vëllë bëllë shpesh, edhe të e në vjen. Sa herë vjen nane? Po shkën viti pa orë në herë. Edhe herë gruja e më bëllë mire prend. Moment ka kur që veç mu që me dalë me bli një banes me qira që aty mena e gjëdidhe në balkon si e kur ato plakat e Gjermanisa, bëne? Qëri në balkon që që veç edhe këqyri në kush penoj dritën, kërës penoj dritën, mena e më policin që qasim u më mora. Adi, se dhaja punë e mira. Dhe kjo soje. Për dhaja punë e mira, e Gjermoni që shtë u bo shtet. Qërë Gjermon ka shpjene ato, shpjene ato, shpjene ato, shpjene ato, shpjene ato, shpjene ato, Bës falë, bës hazë, pesha dhe vetë që në shumë ka lajnë kërë. Inspektor. Këta është vjen avokati dhe i bakia i këllimi, ja, beta një shumë, një qare, dhëtë me ta bo. Dhëtë me ta bo, i e keqë. Ti që si djallë je, po këtu. Na. Që e ka bo mbe? Që shumë bre, ja. A dhe një farë kongë në qekë në reja vjehrës me limon, diçka me cigare, me qështë. Ja mëra është dasë ma signuat. E ti më i nusë, se më i duj mëna, nëna duj mëna nën. E unë e na, nëna do të du. E unë së më shte me kënua la i lëngë. Diçke për thejka anë, ke i thët du ma nënën, ke i thët ta du nënën, a? Po i thët, po rënë. Rënë është ajo. Ja, zdi, bakje, nuk di, ma lukë mu ka bosht asha, definitivisht, as jam ka di këna mi besu, as ty, as asaj, as vetit, as kërkuj si jam ti besu. Qërë një farë kongën të shka që këtë? Pra me zdi. Ja, sënë si jam të besu, as ty, as asaj, as vetit, as kërkuj si jam ti besu. Zdi, as aj ka fojet vjehra, aj ka fojet aje, aj ka fojet kjo, as nuk jam ka di qëfar pytje mi bo, as qëfar përgjigje është e sakt. Ja, asone kur heç njët nuk më ka ndodhë kështë, heç. A mo bakje për gjetë edhe tema është pak heron? Reja, vira, reja. A di qësa punë, qësa kur, kjo far problemi. Ska në mujtë me zgjidhë, ale me të njerës dishëm e për të zgjidhëm na. Po të nash ti në më marrë me qëtë punë, jem thirë e bagje një katë ma poshtë të pit qëtash. A të zgjidhë. Ua, bagje! Ej, o poqë, se nuk pat një edhe mirë edhe jam në lartë punës. Hajtë se shimi. Ani me e ke njësë më marrë me pulla, Kela? Po bre, bakje e këm njësë më marrë. Edhe mirë e këm bo që e këm njësë më marrë. Pasha zote pe hupi kohën e lirë. Kur s'po ka me kanë me full, po dalë atë hu. Ati po ma këthej, qështë në gjuhën e vetë, pakak. Edhe ma për para për bakje e di cila pull ka bovu, ku e ka bovun, qysh e ka bovun, sa ora ka bovun, sëso që muj me dit kush i ka faj areja vjera. Në s'ki para cetë që të se krytë më do. Hajtë, darran, hajtë. Sot të dhejmë krytë heqë, bakje. Përveq e ki një farfore e ke morë, adin kësë për ki që me thonë, për thua ki para cetë amatë. Sot ka dhejmë krytë heqë.
Ha, e po shëna të rritodhe, o shpëllip ke bëtja zon, kryt, me derë bëtja zon. Spjale ke bëj kry, kryt e qartë e kesh, me që pithë këtë rudime. Ta ungësha, jo që këta ungësha. Ba, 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 s'ku kupti me la kuka biru. A se? Veç ti po më kupta. Ja, ja, unë të kuptej, po, go, do të rabetit edhe versionit ta, të që ta një beditur e kamionis për procedura me sende, vazhë dhe të luta. Po, në s'pëti në tryshe që është me të kalzu ty, ku në kalzu aty një të inspektorove, e hene kalume, e kalzova. Po, ta në ditën ishte në pëmit me ma fluk bubin. Që më të bëho? Kamionisja në është në ma fluk bubin. Ja, zuj, në të shumë një herë. Ta në ditën! E kam bler i parqeni, edhe ishte fmit me ma tur bubin mu. Tur bub? Ajte zëj, ushtë më ta di ty, aj tigris për ta turin. Di bub sa truhe, ti që do dhe shkele, gip, ati e fët e gjun. Qa për ta di për ta? Jo, nuk jom, qështë që për futi, nuk jom shtot. Se? Unë jom, adin, qështë thot një fjallë populore, as bubreci se shkele. A, ti e mirë, këse e bubë të atë. Po, qasë. Pa, ki, të shtetoj për veti. A, do të thesha që të për veti, po, po, bërë zëri, a, jo bubrecin. Po, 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 fmine, vëgëll, vet të shkini. Gojnë, e s'takal. Unë më në që pëmë kuptoj, po, asë ti s'pëmë kuptoj ishe. Ja, gap, zuj, se. A, në osin aorta e pjesa që unë e të kuptoj. A, këni bo, si vjet në e farë. A, këni rujt pore, në e farë kursimi, në e farë fundi familjara, në e sena. Unë një kom do parët kursyme, po ajo hargjën shumë, e djali jem gjithditën veç punan. E, dhe me thonë, e, se do shta di me ditë se një orë një fakti keqë. Pa pos pare kush punë në krynë, se s'kty me ka fajse të li për një rrugë pa përdojna, e me gjolla, nënë. Po, unë veç janisa ty me të kuptu shumë mirë. Po. Shumë janisa me të kuptu. Gap. Nëse ma qëtë i panizën, në emrin tem, unë ty të paku. Pse? Dhe më të këda pa dhejza. Dhe më të firmës. Se gjallë jem alja se ka paku. Jo. Po të t'ja thë parët, mja ta ka t'u përmendojnë dhe më t'juvin. Po, dhe përta kur t'a paku në gjallin? Aha. A i ki parët dhe? Pës dali që të kursime me bli. Jo, diçka kom, po kur del banesa në armin tem, ta një një marë parët. Po veç, ku t'ja paku shë aty dhe firmës, atë besi për avokat, ja pak i shtrejt, apo jem avokat i mirin drejt. Sa e kiti kështë seansën? 2600 euro këm seansën. Po, a shumë shtrajt e koka? Go, 4600 për të bëjt një farë oferte, 6 seansën tu, edhe kitë procedurat tjera t'i kryonë, një tele më të. 4600 për super 4, sa për bjen? Ja, ty për e di. E, shumë shtrajt e koka. Po, oferte a qashtu, a për të më dojnë e më të ditë, a për të me pot banesën. Po du. A për të më qitë reja për i banesën, sa? Jo, s'po du. E, mëse zdet. Go, që qashtet, që kisa ndaj pare, së me veti. A beja të sobi njës procedurat të sende që jenë atu. Me shti në redë, ka parin. Në kërë e makë qëtë. A ki ndaj tjerë? Po, jo. Që pëtallë! Që ka me dhe të erë, ha? Ami? Jo, më riparën e vishë atë e thash, bës qitë të plisë, qështurët. Zoj, ku kesh të thala, ditë ligje e ligjë, regullat e regullat, edhe vendosht të bujna që me bojnë tjetër. Sanë, s'ko kështë konti, thonë, ligje, regullat, regullat, kur farë fjallë e hisë në përë. Ja, ti, që, që është t'i gladë nëse e ditë, bu habitin fëtë, po me dire që gëna fulë, ma herë t'ali ato lidhën, se ti bire ki. Ja, dhe oda si cëtë kërkojnë akorë që a ljupi. Bile zdi që a me ljupi porë avokat e shtetit, ja bëda. Korrekt, ja. Ona ku ullë? Që, hadi shtë. Që, jaj, gëmë, që. Ja, qërë, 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 Hajde, nësëm që kështë e për të qyjë shtrenë, edhe gëmë, rrishë të këta gëtë, më të daj lafa, daj sen, dhe i sonë atë e morën vendimin, hajde. Hajde, jene ka dalë e shoqë. Vendim na, pa që fa morën vendim na. Së morën vendim, dhe me mërë dy është tjetër, këtë i shirë mos për pajtë ube në nëjë sanë. Ko është për pajtë ube? Po këtu, dhe shka një hongër me shmërë që farë pajtë ube, ti po këqybi pajtu dy shtete që vitë sa ka dojnë me luftët. Gjokje të dherë, të e bytë një latit të këmë t'i buë. Ja, besë pajtë ube në shosë. Ko është, o që këmë dire që kjo që pa thonë për qëto. Tari kjo, bo. Pajtë ube në shosë. E, ja, da shta dhe pajtë ube dhe nuk i dihet. A e tash më s'ki gollet i se pajtë ube. Thank you.
Bie! Rrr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 r